Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'd. Me emrin e Allahut, Mëshirues, Mëshirbërës, Mëshirëplot, Zotin falenderojmë, prej Tij ndihmë, falje dhe mbështetje kërkojmë. Mbi profetin ton dashur, profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, salavatet më të sinqerta dërgojmë. I lutemi Allahu Gjellëshanu të nabëj për atyre që e vlerësojnë mirësinë e Zotit, e falenderojnë atë dhe mundohen ta reflektojnë atë si që ka hi e atyre. O Zot, prej Teje vjen çdo mirësi, ashtu si që ke zbritur mbi ne mirësitë tuaja të pafund, nabëj o Zot për falenderuesve të këtyre mirësive, nabëj o Zot për atyre që mundohen të japin detyrimin dhe borgjin ndaj këtyre mirësive. O Zot, na jep të mira në këtë botë, na jep të mira dhe në botën tjetër, dhe me mëshirën tënde na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve, selamu alejkum wa rahmetullah. Të flasim sonte për një prej emrave të bukur të Allahu Gjellëshanuhu, e të gjithë emrat e ti janë të bukur, por sot realisht që emri është i bukur sepse është emri Allahu i bukuri. Të flasim për bukurinë e Allahu Gjellëshanuhu, për emrin e ti El Gjemil. Si që ka thënë profeti Muhammed sallallahu aleyhi sallem, Zoti është i bukur dhe Zoti e do të bukurën. Njerëzit sot, duke parë ndoshta gjendjen e disa muslimanve, duke imaginuar që feja në përgjithësi është largë bukuris, është largë jetës, duke menduar atë që ajo merët thjesht me shpirtin dhe nuk ka lidhje me trupin, nuk ka lidhje me tjashmen, ndoshta e mendojnë fejnë që nuk i tregon interes ndaj bukuris, ndaj estetikës, ndaj hieshis. Madje për fat keq shikoni që edhe në përkarikatura, kur përshkruhen muslimanat, ata përshkruhen si njerëz të pa rregullt, të pa veshur, të pa sistemuar, që nuk kanë estetik. Madje për fat keq edhe kur përshkruhet krijesa më e bukur Allahu Gjellëshanuhu, profeti i Zotit, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që ka qenë bukuria më e madhe që ka ecur mbi këtë tokë, prapë se prapë mundohen të përshkruen atë si njëri i cili nuk ka kuptuar gjë prej bukuris, nuk ka lidhje me hieshin dhe nuk ka lidhje me bukurin. Kjo është një keq kuptimi jashtë zakonshëm, keq kuptimi madhë, sepse këta njerëz e mendojnë që feja është largë shijes, largë hieshis, largë bukuris. Këta njerëz mendojnë që ai që është fetar nuk duhet të ketë ndjesi ndaj bukuris, nuk ka pse merret me të jashtme, me do të merret vetëm me të brendshme. Ktu ka keq kuptime shumë të mëdha, i gjem edhe tek disa prej muslimanëve, të cilët në emër të thjeshtësisë, në emër të anës shpirtërore nuk tregojnë kujdes ndaj pamjes së tyre, ndaj hijeshisë së tyre, ndaj estetikës së tyre. Por faktikisht feja jonë është feja e cila e vlerëson bukurinë, e don bukurinë dhe e reflekton bukurinë. Sepse është feja e një Zoti i cili është bukuria vetë, është krijuesi i bukurisë, është ai që është i bukur dhe ai që e do të bukur. Dikur profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i tha shokëve të tij, nuk ka për të hyrë në xhennet personi i cili ka në zemrën e tij qofë një grimc atomi prej mendje madhësie. Ai që ka në zemrën e tij qofë një grimc mendje madhësie, tha nuk ka për të hyrë kurrë në xhennet. Dikush nga të pranishmit i tha, o i dërguar i Zotit, se cili prej nesh ka dëshirë që rroba e ti të jetë e bukur, që këpucët e ti të jenë të bukura, që kafsha e ti të jetë e bukur, a është kjo prej mendje madhësis? Profeti sallallahu alaihi wasallam dha një përgjigje e cila është për kufizimi dhe mesazhin më i madh në lidhje me temën për cilën ne flasim sot. Tha jo, tha, nuk është kjo prej mendje madhësis. Allahu është i bukur dhe e don të bukurën. Mendimasia është refuzimi i të drejtës, i të vërtetës dhe përbuzja dhe nënçmimi i njerëzve. Allahu është i bukur dhe e do të bukurën. Në këtë hadith shumë të shkurtër ka dy mesazhe shumë të mëdha. Mesazhi i parë, o besimtar, o njeri, vlerësoje bukurinë e Zotit. Vlerësoje bukurinë që ka krijuar Zoti. Duhet të kesh aftësi ta ndjesh të bukurinë, ta kuptosh atë. Dhe e dyta, mundohu ta reflektosh atë. Ta reflektosh në sjelljet tuaja, në pamjen tënde, në punën se si bën, në formën se si ecën, që me të vërtetë
kur të eci, kur të punoj, kur të flas një besimtar, të ketë lezet dhe të ketë bukuri. Ky hadith shumë i shkurtër i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam është filozofia mbi të cilën muslimanët kanë ngritur gjithë veprat e bukura, veprat e artit që janë sot e kësaj dite për cilat do të flasim pak më vonë. Vëllezër dhe motra, kur themi që Zoti është i bukur, çfarë nën kuptojmë me të? Nën kuptojmë me atë që qenia e Allahu xhelleshanuhu është qenie e bukur. Ajo është bukuria vetë, është krijuesi bukurisë, është kulmi i bukurisë. Si është Zoti, si është qenia e tij, nuk e dim ne. Nuk e din askush prej krijesave, atë e din vetëm krijuesi Allahu xhelleshanuhu. Por dim këtë gjë, që kur Allahu xhelleshanuhu do të fusë banorët e xhennetit në xhennet, kur ata do të mahniten nga bukuritë, nga zërat, nga kënaqësitë e xhennetit, nuk do të din se këtë shohin më përpara, nuk din se çfarë shijojnë më përpara, do t'ju thot një ditë Allahu xhelleshanuhu. O banorët të xhennetit, a doni që t'ju tregoj juve ato që është më e bukur dhe më e mirë se gjithçka që po shijoni dhe po shikoni? Dhe Allahu xhelleshanuhu në xhennet dhe vetëm në xhennet heq perden dhe shfaq bukurinë e tij ndaj banorëve të xhennetit. Dhe kur banorët të xhennetit, Zoti na bëf prej tyre, inshallah, shikojnë bukurinë e krijuesit, bukurinë e të bukurit Allahu xhelleshanuhu, ata i harrojnë të gjitha bukuritë e xhennetit, të gjitha kënaqësitë e xhennetit dhe nuk duan t'ia dinë për asnjë gjë tjetër, sepse kanë parë kulmin e bukurisë, kanë parë bukurinë e Allahu xhelleshanuhu, bukuri për cilën lutesh çdo ditë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, o Zot, mos na privo nga shikimi i bukurisë tënde në xhennet. O Zot, mos na privo nga shikimi i bukurisë tënde në xhennet. Pra kur themi që Zoti është i bukur, flasim për bukurinë e qenies së tij, që inshallah të gjithë e kemi nasib dhe e shikojmë bukurinë Allahu xhelleshanuhu në xhennetin e tij. Bukuria Allahu xhelleshanuhu është bukuria e emrave të tij, prandaj quhen El Esmaul Husna, emrat e bukur. Çdo emër i Allahu xhelleshanuhu është emër i bukur. Ai ka kuptimin brenda, ka mesazhin brenda, ka hijeshin dhe ka bukurinë brenda. Kuptojmë bukurinë e cilësive të Allahu xhelleshanu, cilësitë e tij janë të plota, cilësitë e tij janë të bukura, nuk ka mangësi, nuk ka diçka të shëmtuar në cilësitë e Allahu xhelleshanu. Kur flasim për bukurinë e Zotit, flasim për bukurinë e veprave të tij. Çdo punë, çdo vepër, çdo kader i Allahu xhelleshanu është kader i bukur. Është kaderi hajrit, është punë e hajrit, sado që ne mund të na duket e vështirë, mund të na duket e keqe, por në fund fare ajo është brenda asaj që është urtësia Allahu xhelleshanuhu dhe brenda asaj që është bukuria, dhe Zoti bukurinë e tij e reflekton edhe në veprat që ai krijon. Si e shfaq Zoti i gjithësisë, si e ka shfaqur Zoti i gjithësisë bukurinë e tij në këtë univers? Bukuria Allahu xhelleshanuhu, vëllezër dhe motra, kuptohet shumë thjesht, sikur njeriu të kishte sy dhe zemër ta kuptonte. Kuptohet thjesht në një natë të kthjellë të verë mundësisht, kur qielli është i pastër, kur është larg zhurmave, është larg dritave dhe mjafton të shikojë qoftë edhe për 5 minuta qiellin, atë bukurinë të jashtëzakonshme që ka krijuar Allahu xhelleshanuhu, të shikojë dhe të mendojë se çfarë bëhet atje, ai kupton që kjo është krijesa e atij që është i bukur. Vetëm i bukuri mund krijojë të tillë bukuri. Kur shikon këtë qiell, si vendosin e këtyre yjeve, planeteve, ekuilibrin mes tyre, bukurinë që të mahnit kur shikon, dhe njeriu nuk ka qejf të largohet prej saj, ai kupton shumë mirë që ka të bëjë me një Zot i cili krijon gjithmonë bukur, sepse ai është Zoti i bukurisë. Po të shikoni dhe sot kemi mundësi ta shikojmë bukurinë e galaktikave. Dikur nuk ka qenë e mundshme të shikosh se si janë galaktikat, çfarë bukurie kanë ato. Por sot nëpërmjet teleskopeve gjigant, njeriu ka mundësi të shikojë bukurinë e galaktikave. Dhe me të vërtetë, nëse ti pak ndalesh dhe shikon, ajo të mrekullon, ajo të mahnit. Ajo është një bukurie jashtëzakonshme, është bukurie dhe pushtet në të njëjtin kohë, bukurie dhe forcë në të njëjtin kohë. Sepse Allahu ka edhe forcën, por ka edhe bukurinë dhe i ka të përhershme këto, edhe forcën, edhe bukurinë. Kur shikon këto galaktika,
kupton që Zoti, krijuesi këtyre galaktikave të mahnitshme, të mrekullueshme, është bukuria vetë, është krijuesi i bukurisë. Shikoje se si e ka reflektuar Zoti bukurinë e tij, këtë cilësi dhe këtë emër kaq të madh në krijimin e njerëzit, sidomos në krijimin e njerëzit, se si i ka vendosur gjymtyrët e njerëzit në formë perfekte. Që njeriu po donte të krijonte veten e tij, Zot ta krijonte kur më mirë se sa që ka krijuar Allahu Xhelleshanu. Se si e ka bërë pamjen e tij, se si e ka bërë trupin e tij, se si e ka bërë qëndrimin dhe ecjen e tij, sidomos shikoi tek fëmia i vogël, tek i porsalinduri, tek ai që është, si themi, taze, sa ka dalë prej krijimit të Allahu Xhelleshanu, se ka prekur kur gjë tjetër prej kësaj dynjaje, aty do të kuptosh që Zoti me të vërtet është perfekt. Dhe është i bukur dhe ai krijon gjithmonë krijon bukur. Bukurinë e Allahu Xhelleshanu e reflektojnë bukuria e luleve, vetëm petalet e një trëndafili. Po ti shikon te njeriu, ai do ta gjente Zotin tek petalet e këtij trëndafili, sepse vetëm një krijues i cili është i hijshëm, i cili është i bukur, vetëm një krijues i tillë mund krijoj të tillë bukuri. Po pastaj sa e sa lule ka kjo botë, sa bahçe, sa kopshten ka këtë botë, vetëm po të shikon të njeriu, po të shion të këtë, ti këto nuk do të kishte nevojë që ti thuaj ati për ekzistencën e Zotit. Ai e beson Zotin, ai e përjeton besimin e Zotit, ai shikon bukurinë Allahu Gjellëshanuhu në atë që e shikon për para syve të ti. E shikon njeriu këtë bukuri në peshqit, të cilët kanë ngjyra të mahnitshme, të mrekullueshme. E shikon në ujin e kulluar të lumenjve, të përreve, në bukurinë e detrave. E shikon në bukurinë e planetit tokë kur e shikon atë nga largë. Është nga planetet më të bukura, mos me thëmë planeti më i bukur që ka krijuar Allahu Xhelleshanu. Sepse ai që është krijuesi i bukurisë e ka bërë të planet të banueshëm për krijesën e tij, njëri e cila e kupton dhe e shijon bukurinë. Edhe këtë bukuri, Allahu Xhelleshanu, si që ka të reguar në këtë bot, ka për ta të reguar në botën tjetër në gjennetet e ti. Gjenneti Allahu Xhelleshanu është krye vepra e bukurisë e Zotit të gjithësisë. Kur shikon një vepër artit, bukur, të mahnitshme, ti kupton se kush është arkitekti i saj, kush është inxhinieri i saj. Atëherë dijeni se krye vepra e bukurisë, se Allahu Xhelleshanu është gjenneti i ti. Prandaj e ka përshkruajtur Zoti gjennetin e ti me detajet më të vogla, po që të gjitha janë detajet bukura. Zoti inshallah të gjithë dhe në bën për atyre që edhe i besojnë këti gjenneti, por me mshirën e Zotit në bën për atyre që knaqen dhe do t'jen pjesë e knaqësive dhe bukurive të këti gjenneti. Djetarët thonë që Allahu Xhelleshanu bukurinë e ti e ka reflektuar edhe tek bukuria e profetëve të ti. Sepse të gjithë profetët e Allahu Xhelleshanu janë krijuar me pamje të hijshme, me pamje të bukur. Kështu ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk ka profet i cili nuk ka patur pamje jo të hijshme. Të gjithë fytyrat e pejgamberëve kanë qenë fytyra të bukura, fytyra të pastra, fytyra të hijshme, sepse këta janë profetët e Allahu Xhelleshanu. Por dy janë kulmet e bukurisë ndër profet, është Jusufi alaihi salam, për cilin profeti alaihi salam thotë kur e pash në qiell Jusufin alayhis salam, pashë aty Allahu i kishte dhënë gjysmën e bukurisë. Dhe nuk ka qenë vetëm bukuri fizike, por ka qenë dhe bukuri shpirtërore, bukuri morale. Dhe jeta e tij ka treguar që ai kishte bashkuar mes bukurisë fizike që i dha Allahu Xhelleshanuhu dhe bukurisë së sjelljes së tij, ndërsa ai që është kulmi i bukurisë ndër profetët është profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, sepse aty Zoti ja bëri pamjen të hijshme dhe të bukur, fjalën ja bëri të hijshme dhe të bukur, sjelljen ja bëri të hijshme edhe të bukur. Pra, vëllezër dhe motra, kemi të bëjmë me një profet të cilin Allahu Xhelleshanu e ka përgatitur, i ka dhënë gjithë bukuritë të cilat mund të ekzistojnë në këtë botë. Prandaj muslimanët nuk e kanë të vështirë ta kuptojnë bukurinë, të qasen ndryshe bukurisë, ta përjetojnë bukurinë, sepse Zoti që ata besojnë është Zoti që e ka emrin i bukur dhe që është krijuesi i bukurisë. Profeti që ata ndjekin, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, është profeti i cili e ka vlerësuar bukurinë, por jo vetëm bukurinë fizike. Gabimi i njerëzve është se kur flet për diçka, ata marrin vetëm njërën anë
të monedhës. Mendojnë që bukuria është vetëm pamja njeriu, zbukurimi që ai vendos fytyrës së tij apo rrobat e bukura që vesh ai. Edhe kjo është pjesë e bukurisë, por ndoshta kjo është pjesa më e vogël e bukurisë. Ndërsa një besimtar, një musliman e vlerëson bukurinë me të gjitha dimensionet e saj, ashtu siç e ka krijuar Allahu xhelleshanu. Vlezër dhe motra, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë njeriu i cili e ka vlerësuar bukurinë. Ka qenë njeriu i cili kur vishej me kushtet dhe mundësitë që kishte, vishej bukur, vishej hijshëm, vishej me estetik, rrobën e tij kishte kishte të pastër, edhe nëse e kishte të arnuar. Parfumin e tij kishte kishte parfum të veçantë. Aq i veçantë ka qenë parfumi i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, saqë kur ai kalonte në një rrugë, era e parfumit të tij vazhdonte për orë të tëra dhe gjithë e dinin që këtu ka kaluar profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe thoshte më ka bërë Zoti të dashur, një prej gjërave që më ka bërë dashur në këtë botë është era e parfumit të mirë. Njeriu i cili ka të tillë ndjesie, të tillë gustoje, tregon që ai ditë ta vlerësoi bukurinë, ditë i vlerësoi mirësitë e Allahu xhelleshanuhu. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka patur një sunet, një traditë që kur dilte përpara njerëzve, nuk dilte pa rregulluar fytyrën e tij, pamjen e tij, rrobën e tij, flokët e tij, dhe shikonte fytyrën e tij në një enë me ujë, e cila ishte në funksionin e një pasqyre të asaj kohe. Rregulloi dhe pastroi dhe bën të këtë dua kaq të bukur. O Zot, siç ma ke zbukuruar pamjen time, ma zbukuro dhe sjelljen time. Prandaj është sunet, është traditë që muslimani teksa rregullon veten e tij dhe kjo është pjesë e traditës profetike para se të dalë përpara njerëzve të tjerë, të lutet me këtë dua. O Zot, siç më ke rregulluar fytyrën dhe pamjen time, ma rregullo o Zot moralin dhe sjelljen time. Se kur bëhen të dyja bashk, njeriu edhe kupton, por dhe arrin ta reflektoj bukurinë këtë gjë kaq të mirë që ka krijuar Allahu xhelleshanuhu. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë i ndjeshëm dhe syri i tij ishte syri i një njeriu që e vlerësonte shumë bukurinë dhe nëse një gjë nuk ishte në vendin e duhur, atij i bënte përshtypje dhe e rregullonte atë gjë. Si do të thoni ju? Në një nga ditët më të vështira për jetën e profetit sallallahu alaihi wasallam, kur i ndroi jetë një prej vajzave të tij, teksa ajo po varrosej dhe ai që bënte po rregullonte varrin, po asistonte atë, la një vend pa e rregulluar, pa i vendosur gur dhe pa e mbyllur me balt. Profeti sallallahu alaihi wasallam, i cili po e shikonte këtë moment, i tha atij: "Rregulloj edhe atë pjesë." Të gjithë u çuditën. O i dërguar i Zotit, pa është koha në këtë dhimbje që ke që ti të merresh me diçka të tillë, atëherë ju dha atyre një përgjigje që është me të vërtet mahnitse. Një përgjigje që jep një njeri i cili e shijon dhe e kupton bukurin. Tha, unë e di se ajo vrim që nuk është mbuluar nuk i bën dëm të vdekurit, por ajo e shqetson syrin e njeriut. Ajo e shqetson syrin e njeriut. Syri i besimtarit, syri i atij njeriu që është krijesa e bukur e Allahu xhelleshanuhu, është syri i cili e kupton ku është defekti. Prandaj thot profeti sallallahu alaihi wasallam, Zoti e do shumë atë njeri i cili kur e bën një punë e bën atë në formë perfekte, aq sa mund të mbajë perfeksionin njerëzor. Pse? Sepse një syri e ka qejf ta shikojë diçka të hijshme të mirë. Edhe syri njeriu normal nuk ndihet rahat kur shikon diçka që nuk është në vendin e duhur. Prandaj vëllezër dhe motra, ne natyrshëm që e duam bukurinë dhe mundohemi ta përjetojmë dhe ta reflektojmë atë, se profeti të cilin ne ndjekim ka qenë profeti i cili brenda thjeshtësisë së tij, brenda largimit nga knesitë e dynjas, ka qenë profet i cili e kuptonte dhe e vlerësonte bukurinë. Gjithë civilizimi që kanë ngritur muslimanët sot është për fat keq, sepse nuk ke ku e kupton që muslimanët janë popull që e duan dhe vlerësojnë bukurinë, por me mira vite me radhë muslimanët kanë ngritur një civilizim mbi parimin e bukurisë, mbi parimin e bukurisë dhe thjeshtësisë, duke u bazuar mbi hadithin me cilin e nisa ligjëratën time, kur tha profeti alayhiselam, Zoti është i bukur, Zoti e do të bukurën. Muslimanët e morën këtë hadith dhe e reflektuan atë. E reflektuan këtë hadith në xhamitë e tyre. Shikoi xhamit kryesore të muslimanëve në metropolet kryesore e muslimanëve, në Stamboll. Shikoi ata në Buhara, shikoi ata në Andaluzi, shikoi ata në Semerkand, shikoi në Bagdad, shikoi në Iran.
se si këto xhami kanë bashkuar mes dy cilësive shumë të mëdha, mes cilësisë së bukurisë dhe cilësisë së të qenit funksionale dhe të thjeshta. Sepse xhamia për muslimanat ka qenë vendi ku njeriu reflekton atë besimin e tij, reflekton shpirtin e tij. Prandaj muslimanët të bazuar nga krijimi i Allahut, që është krijimi i bukur dhe i thjesht, është krijimi i bukur dhe funksional. Çdo bukuri që është në qiell dhe është në tokë, është edhe e bukur, është edhe shumë e thjeshtë dhe funksionale. Këto e kanë marrë muslimanët dhe kanë mësuar prej krijimit të Allahut dhe sa herë kanë bërë diçka, kanë ndërtuar diçka, e kanë bërë me këto dy cilësi. E para të jetë e bukur, e dyta të jetë e thjeshtë dhe funksionale. Prandaj shikoj detajet e bukurisë së xhamive të muslimanëve ke për të parë se ke bësh me njerëz që e kanë shijuar në maksimum bukurinë dhe e kanë reflektuar në maksimum bukurinë. Bukurinë muslimanët e reflektuan në shkrimet e tyre, shkrime shumë të bukura, të mahnitshme, në formën se si kanë zbukuruar ata librat e tyre. Bukurinë muslimanët e reflektuan në poezitë e tyre, poezitë hijshme të bukura që kur i dëgjon njeriu, shpirti i tij kënaqet dhe qetësohet. Muslimanët bukurinë kanë reflektuar në shtëpitë e tyre. Kush ka patur mundësi, është munduar që shtëpinë e tij ta bëjë të ngjashme me shtëpinë e xhennetit. Prandaj, shikoni qytetet e mëdha të muslimanëve, do të shikosh që çdo shtëpi është ndërtuar në atë formë që t'ia kujtojë njeriu se si janë njeriu, se si janë shtëpitë e xhennetit. Ku i morën muslimanët këto detaje? Këto imësi i morën prej asaj që çfarë ka krijuar Zoti në gjithësi, është çdo gjë është e bukur dhe Zoti është i bukur dhe Zoti e do të bukur. Madje edhe sadakan kur e japin muslimanët, kanë qeftë ta japin hishëm, ta japin bukur. Nuk e japin ato në një formë e cila nuk është e hishme, nuk është estetike. Pse? Sepse vetë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam i ka mësuar që edhe sadaka kur të bëni, bëjeni hishëm atë. Prandaj bashortja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nëna e besimtarëve, Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të, përpara se ta jepte monedhën e sadakas, e bënte me parfum atë. Pse e bënte me parfum? Thoshte sepse kjo shkon tek Zoti përpara se shkojë tek njeriu dhe kam qejf që sadakas ti vije erë mirë. Shihen çfarë detaje shkonin këta njerëz. Njerëz të cilët edhe kuptonin, edhe jetonin dhe mundoheshin ta reflektonin bukurinë. Vlezër dhe motra, mbetet prej këtij mësimi i cili na jep një dimension shumë të rëndësishëm të jetës tonë, dimensionin e kuptimit të bukurisë, dimensionin e përjetimit të bukurisë së Allahu xhelleshanu dhe reflektimit të kësaj bukurie. Na meten dy detyra. E para është të mundohemi ta nxjerrim në pah këtë dimension në fenë tonë, në formën se si e promovojmë këtë fe, se si flasim për këtë fe, të ketë lezet, ketë hijet, ketë bukuri. Ajeti kur lezohet, hadithi kur thuhet, njerëzit kur thirren në besim, njerëzve kur ju tregohet diçka, mos si shtjen gjithat në përputhje me këtë cilësi të Allahu xhelalishan me bukurinë, se kjo është feja e Zotit. Dhe feja e të bukurit është e bukur, është e hijshme, është estetike. Kjo është e para. Dhe e dyta, mbetet që bukurinë mos e shikojmë vetëm pamjen e jashtme, pamjen fizike, por të mundohemi ta reflektojmë edhe në zemrën tonë, në shpirtin tonë. Prandaj lutemi Allahu xhelleshanu, i cili ka zbukuruar pamjet dhe fytyrat tona, o Zot na ndihmo ti zbukurojmë dhe ne zemrat tona, ti zbukurojmë dhe ne sjelljet tona, ti zbukurojmë dhe ne fjalët tona, që bukuria e jashtme të jetë në përputhje me bukurinë e brendshme. O Zot, ti që na ke treguar bukuritë tuaja të pafund në këtë dynja, mos na privo o Zot nga bukuritë e xhennetit, mos na privo o Zot nga bukuria e madhështisë tënde ditën e llogarisë. Allahumma amin. Zoti ja shpërblet me të mira. Selamun alejkum wa rahmetullahi taala wa barakatuh.